Zbardhja vrasjes Astrid Gjepali dhe të kunatit të tij parashitet e te koklavitur për vet backgroundin kriminal që ka pasur Gjepali, kështu ka deklaruar ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri në Durrës para zhvillimit të analizës së punës së drejtorisë së qarkut, ndërkohë që ka deklaruar se po punohet intensivisht në lidhje me zbardhjen e kësaj ngjarjeje. Hetimi vazhdon, sigurisht një ngjarje e rëndë për shkaqet që ju i dini, për shkak të karrierës theksuar kriminale të personave të përfshirë. Jemi në hetim, do shohim. Ndërkohë, në analizën e drejtorisë së qarkut të Durrësit, nën drejtori i kësaj policie ka theksuar se gjatë vitit 2013 ka pasur një rritje të forcës goditëse ndaj krimit, si dhe rritje të shkallës së zbulueshmërisë. Treguesit e performancës dhe evidentimi i veprave penale tregojnë në këtë raport që janë dokumentuar dhe zbuluar gjithsej 2405 vepra penale dhe nga 2153 evidentuar ose 81% e tyre. Bazuar indikatorët kryesor të performancës së policisë shtetit për vitin 2013 dhe progresin e arritur, rezulton se drejtoria e policisë qarkut Durrës i ka përmbushur me sukses prioritetet dhe objektivat e planifikuara. Analiza e drejtorisë së policisë së qarkut Durrës është zhvilluar në shumicën e saj me dyert të mbyllura,